Temperaturat e larta kanë përfshirë vendin tonë që disa ditë dhe si të tilla qytetarët duhet patjetër ose të qëndrojnë nëpër shtëpitë e tyre ose nëpër objektet në të cilët ata punojnë gjatë ditës. E për të folur për shërbimet mjekësore që ofron Komuna e Prishtinës saksisht Drejtoria për Shëndetësi, afër vetes kam drejtorin e Drejtorisë së Shëndetësisë të Komunës së Prishtinës Zotrin Izet Sadiku, i cili një herësh është dhe infektolog. Përshëndetje Zotri Sadiku dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për mundësinë e dhënë që përmes juaj me komunikuar me qytetarët e këtij shteti. Zotri Sadiku, ashtu si që dhe e ceka, temperaturat e larta kanë përfshirë dhe po mbretrojnë në vëndin tonë, ndoshta si kur më parë 38 gradë Celsius, po mbizotronë në Prishtinë dhe në se cilën komunë të Kosovës. Na trego pak për shërbimet mjekësore, cilat i ofroni si drejtori në këtë vakt të nxehtë. Në fakt, më ndoshta para se me tregu për shërbimin që po jepem, duhet me të bisedu këtë çështje domandë për qytetarët që ne duhet pregadit që faza që është si vjetë e temperatura, besoj që është një fazë që do të vazhdoj me qenë kështu, për asë që kjo është pasoj në ngrohjes globale, dhe një duhet filloj me mendu, me jetu dhe me vepru si pas këtyre temperaturët. Nuk do të jetë e rastishme, besoj kjo niveli temperatura, për këtë arsye ne përmendojmë që edhe shërbimet shëndetësore që jepëm kryet qytet, me ju përshtat konform ndryshimit që po bëhen temperatura. Për këtë arsye ne përveç shërbimeve shëndetësore që jepëm në gjitha institucionet e kujdesit pasor shëndetësor në qytet, ndaj qytetarëve, kemi filluar me bëhet shërbime publike që janë, domthonë, dhe këtë vit për shembull kemi përkrah pishinën e Gërmis me një urgjencë, ne kemi ekip të urgjencës me qëllim që aty qytetarë që shfrytëzojnë për freski në këto ditë nxehta me pas edhe një ekip mjekësor. Pastaj kemi dy ekipe mjekësore, një të urgjencës dhe një të mjekësisë familjare në këtë qytet. Njëra është shërben si ekip e cila ka me dhënë shërbime dhe informata dhe me marrë parametrat vital të qytetarëve në sheshin e qytetit dhe një ekip i mjekësisë urgjente ka me qenë gjatë gjithë kohës sa ka temperaturë të larta për me dhënë shërbime nëse ka nevojë, sidomos nëse ka alivanose ose ndonjë problem tjetër shëndetësor të qytetarëve me qenë sa më afër. Prandaj dhe e kemi bën një hap tjetër si vjet për herë të parë, kemi organizuar dhe karvanin e shëndetësisë, me cilin para se me fillu sezona ne kemi marrë takime me AÇH-n, kemi bërë bashkëpunim për herë të parë në Prishtinë dhe kemi marrë takime spori me qytetarët në disa fshatra, për shembull në fshatrat e Barilevës, Drenucit dhe Pyrgosit, kemi qenë me ekip atje dhe kemi dhënë informata për gjitha shërbimet që jepet, por njëkohësisht edhe për çështë më mbrojt gjatë ditëve nxehta. Tjetër domand kemi bë që kemi biseduar kemi qenë gërmi në mëngjes dhe kemi dhënë shërbime se ka një numër të madh qytetarë, sidomos ata që kanë smundje kronike, jo infektive, që shkojnë dhe vizitojnë gërmin dhe kemi bë matin e parametra vital dhe kemi njoftuar ata si më mbrojt nga dielli. Dhe njëkohësisht kemi bashkëpunuar her pas here domand do të arrisim të ardhmen edhe shërbimet për mbrojtje të lëkurës nga dielli. Para ty se ju e dini që ka filluar domand në viteve të fundit në botë rritet prania e kancerëve të lëkurës, si pasojë mos kujdesit që ne ja bëjmë lëkurës, sidomos gjatë ditëve të nxehta dhe mbrojtja e lëkurës krijon rrezikshmëri që në vitet e më vonshme pastaj njerëzit më pas më shumë kancer. Prandaj bashkëpunim edhe me partnerët tjerë ne do të rrisim informatat ndaj qytetarëve për shërbimet që ata duhet të marrin gjatë këtyre ditëve të nxehta. Dhe veprimet që duhet të bëjnë ata me qëllim që ata tuaj marrin bo këto veprime e ndihmojnë mos me ngarkuar institucionet shëndetësore. Drejtor, thatë që ekipet ambulatore janë në 3 pika. A keni informacion se sa qytetarë kanë kërkuar trajtim mjekësor, nëse ka pasur nevojë dhe si janë duke funksionuar këto ekipe, sa orë do të qëndrojnë dhe deri sa ditë? A e keni planifikuar këtë pjesë? Praktikisht ekipi në Pishinë e Gërmisë do të jetë sa do të jetë hapur gërmia atje, ndërsa dy ekipet në qendër do të jetë sa të ketë temperaturë të larta. Me rramin e temperaturave, ne do t'i kthejmë ekipin, se ne kemi hik një ekip për shërbimit dhe kemi ofru atje, por informatat janë domthonë që nuk kemi pas ndaj intervenim të veçantë, por qëllimi është që sidomos në shërbimet e urgjente janë shërbime që nuk matën me numra. Ato me shërbim, nëse një gjatë të verës një rast ka me pas nevoj, plus në atasht kemi pas, Prishtinë është e mbushur me aktivitete kulturore gjatë dy viteve të fundit, plot sheshi do të ketë dhe ne do të edhe këto do të mbulojmë edhe këto shërbime që jep qyteti, këto aktivitete me qëllim që çdo qytetar që ose ka nevojë të më çën shërbimin urgjent. Pra edhe gjatë natës 24 orë. Jo, domazakun, jo gjatë natës shërbimin urgjent e kemi,
5 pika, por jo në shesh, pra që nuk ka qytetar gjatë natës, por gjatë ditës dhe mbrëmjet, kur janë temperaturat e larta, është edhe në shesh. Ndërsa, shërbimin urgent do të ne funksionon në 5 pika, që është do në qendrën kryesore të mjekësisë urgjente, që është te rrethi spitalit, te rrethi flamur, që do të pasaj është në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, është në Dardani, është në Tashtim Qumbrek Dilit një, dhe është në Gjemali Bish, dhe në Veternik. Nuk është, por është dëmën në Veternik. Me siguri këto pikat qytetarët vetë se i din, informacionet i kanë, dhe ju... Kjo nuk është e interesant për qytetarët, se qytetarët ka vetë me thirë, shëbin urgjen shkën shtëpi. Dëmën, fajti ishtë, ata vetë duhet me thirë, telefon, ndërsa qytetarët i shkën e merë shërbimin në shtëpi. Ku jetojnë. Temperaturat e larta, vetë se i thamë, mirë po nga temperaturat e larta, si na e verës, kemi edhe shumë insekte. Insekte të cilat po pickojnë, sidomos mushkonjat. Na trego pak për dezinsektimin, si është duke shkuar procesi i saj. Po, faktikisht dezinsektimi është një proces apo një aktivitet është, i cili ka për qëllim domthonë eliminimin e mizave mushkonjave me qëllim që ato me prunë në nivel të kushteve epidemiologjike. Domthonë numri epidemiologjik, nivel epidemiologjik, për arsye që mos me qenë ato barce, pse janë barce së mundi në gjitëse, dhe me eliminu përmes këti procesin, ne duke eliminu insektet, e pengojmë barce në së mundi në gjitëse që janë karakteristik për këtë periud, për këtë arsye ne që disa vite me rende bëjmë do më dezinsektimin në kryqëtet, aja që ka është dalim prej viteve tjera këtë vete, kemi shtu numën e sipërfaqes, diku 150 hektar ma shumë në dezinsektim se që është bërë para një viti, qëllimi ka qenë që në këtë proces me fut tasht edhe disa lagje të reja që në kriju, ju e ditin Prishtinëri ka plet lagje, dhe me fut të disa fshatra që nuk kanë qenë të Prishtinës, edhe pse numër e ati është i vogël i banorëve, shumë pak, por prania e mushkonja për NATO preferi afekton qytet, domthonjë kështu që ne kemi filluar domthonjë në fund qershorit si vetë dezinsektimin, është përfunduar sot faza e dytë, brenda një javë ose 10 dite, varësisht edhe pikë kushte meteorologjike, do të fillojmë fazën e tretë dhe ne në këtë proces jemi duke bashkëpunuar shumë ngushtë edhe me shoqatën e bletarëve, për arsye se ju e dini që insektet, domthonjë edhe bleta është insekt dhe dezinsektuesi e dëmton bletën me qëllim që mos më dëmtu, ne bashkëpunojmë me bletarët për arsye se realisht ka një herë domthonjë ka vrejtje për tyre që mos më hynë lagjet ku janë ata, nësa qytetarët kërkojnë me hynë dhe ne e kemi një bashkëpunim të mirë me ta dhe me profesorët e pushtetit lokale të pasive lokale me qëllim që ky proces më qenë sa më mirë për qytetarët, por njëkohësisht me i rujtë dhe mos më dëmtu qytetarët që kanë biznise private atje në këto lagje. Duke qenë dhe infektolog, e dini shumë rëndësinë e kësaj pjese të dezinsektimit të mushkonjave, të infeksioneve të lëkurës e tjerë. Të ndalojmë pak tek qendrat e mjekësisë familjare, a janë të furnizuara mjaftueshëm me barna sa i përket kësaj këtij sezoni veror? Po, faktikisht ne në përgjithësi qëndrojmë mirë, po kjo duhet të përmendem që është tu i falendur një buxheti që kemi ndarë na vetë. Faktikisht, ju e dini se pas ligjën vëqi, ligjës esenciale mbulon komplet në njështë nësisë është obliguar. Nërsa ne vitin e kaluar s'kemi arritas 20% me pas mbulëshmërin, dhe ne është dasht me nda fund e shtes për barna, me që dhe që jemi sigur. Sigurisht që her pasere nuk janë gjitha barna që i ka, se po thëmë do banë nuk është obligimi ministri i uni me ble, por në shumicë në rasta ne kemi siguru barnat, me që dhe që qytetarë kur shkën të shërbimin institucioni nuk intereson kush e ka obligim me ble, pa e do me pas shërbimin, dhe një mundu që këto shërbime me siguru, dhe sigurisht që përveç sigurimit të barna, ne kemi rritë edhe shërbimin laboratorike këtë vit, do banë na e pa më analizën që e banëm, do banë tashtë 6 mujorin e kemë të shërbimin, dikon 8% kemi rritë të shërbimin shëndësore këta 6 mujnë krasim e 6 mujtë e vitit kaluar, që të regon që numri pacientit i cëmur është i njëjt, se nuk është rritë numri që fanë ndryshimi banorë, por numri shërbimin e piritëm. Për shumë, ne kemi rritë hormonet e gjendës tiroidit të SH janë, të 3 dhe të 4 prej vitë kaluar ne bojmë gjdo dit. Është bo njëherë një oftë, ne bojmë gjdo dit. Hëbani C-ja, që një analizë për përcjetën e gjendjes glikemisë në gjakun në pacientëve me diabet, dhe mënë, ajo është, ose të njëzit tjerë mund për me saj përcjetët, ajo bojmë gjdo dit. Për aty se sot numri i pacientëve me smundje me diabet dhe me smundje gjendës tiroidit është gjithë një më shumë. Dhe i vetëmi mekanizëm që ne mund të përcjellim smundjen si mjek është me bë analiza. Ata persona që sot kanë këto smundje, ata do t'i kanë gjatë gjithë jetës. Ata kanë nevojë vazhdimisht për analiza. Dhe shpesh, edhe pse fatkeqësisht kemi numër të moshave të reja, kemi një numër i
trive që po smunë dhe të smunë, por si, si do mos është karakteristikë për moshët e shtyra. Dhe kur e dimë që ata jetojnë me një pension sot, është vështirë që ata me përsëritë analizat vazhdimisht për me përsëritë gjendjen e vetë shëndetësore. Për këtë arsye ne ja kemi mundsu këtë mundësi, ja kemi mundsu aty në që me bo këtë analiza, dhe njëkohësisht këtë vit për qershorit, që një muaj dhe më ke filluar që këto analiza, e cila është bërë vetëm që në kërësot një sitë familjare, mi bërë në dy qëndat tjera të një sitë familjare, në Dardani dhe në Bregdilit, që të regonë në më që ne po e desalizojmë shërbimin, edhe zvoglën grumbullimi qytetarë, po një kosisht edhe ofrën shërbimin ma ofrë ku jetojnë dhe veprojnë qytetarët. Zotëri Sadiku, po sa i përket numrit të punëtorëve shëndetësor në QKMF e Prishtinës, a është i mjaftueshëm apo ka ende nevojë për shtim të tyre? Po dhe është sfida kryesore në shëndetësinë e Prishtinës është numri i punëtorëve. Ju e dini që sipas regjistrimit të popullsisë të parafundit, i ka pas 190.000 banorë, ndërsa sipas fundit ishte 227.000 mes gabosha Prishtina, por dhe ky është i banorëve rezident. Ne kemi numër të madh të qytetarëve jo rezident. Po përmendë vetëm një gjendje faktike që e di. Për shembull, janë diku rreth 20.000 studentë me qenë të universitetit publik në Prishtinë, që janë në Prishtinë, që banojnë dhe veprojnë në Prishtinë, e që nuk janë banorë të Prishtinë, por marrin shërbime shëndetësore këtu gjatë 9 muajve. Ne për më tregu këtë, kemi një qendër të miqësisë familjare në qendër studentëve, që jep shërbime veç për studenta. Dhe kur studentat shkojnë në shtëpi, tash me 15 korrik është mbyll konvikti, ne kemi mbyll qendrën. Prandaj kjo tregon që ne japim shërbime më shumë se çka kemi numrin e banorëve, se ka shumë qytetarë që ose gjatë ditës qëndrojnë në Prishtinë e pastaj kthehen mbrëmje, po ata shërbimet i marrin në Prishtinë, ose që edhe jetojnë, kanë filluar vitet e fundit me banuar, me jetuar në Prishtinë, por e kanë domethënë banime rezidente kanë ende aty ku kanë qenë më herët, dhe kjo e bën që me u ngarku sistemi ynë, ne sot që bënim një analizë informata që i morëm, për shembull, gjatë ndryshimeve të natës për mjekut në Dardani, në Gjemalibish, ju bjen 50 pacient me pas brenda në dëmëtore. Në që është një numër maj malë se për këtë periud, për shak se sigurisht që gjatë periudës të vejës do të kjetë edhe ma shumë, dhe kjo jo pëse ngarkohen, jo, përveç ngarkohen mjekët, dhe man, ajo ndikon që edhe me ullë si cini shërbimit, se ti në qovë se i ke para pa me regullë dhe me pas 30 pacient, për ki 50, atë edhe man mund si e për me shërbimat cilësore është shumë e volë. Besoj tash që keme rritë numrin qeveria ka më reaguar sipas rezimit të fundit që spaku 14% ka rritje të popullsisë në Prishtinë, edhe sipas atij regjistrimit të banorëve rezident ne kemi në rritje numra qytetësi diku ndoshta 10 mjek më shumë 20 infermier, por për ne është mjaftueshme kjo, domethënë me pas numër till të banorëve dhe kjo ka më ndikuar që ne domethënë me filluese këtë angazhimin ynë që shërbimet që jepëm ndaj qytetarëve me qenë sa më cilësore. Sot më nuk flitet në për vendet e zhvilluar nuk flitet për shërbimet shëndetësore. Lidhë për cilësi të shërbimit më shumë. Që do banë, nuk do të thotë që në qëse e një shërbim veç e ke dhonë, po në qëse nuk ka cilësi si shërbim. Pra ndaj, lufta jo është me bo cilësi të shërbime. Për këtë arsye, po përmend një fakt tjetër që kemi bo, ne do të arrisim trajnimin e stafit tonë, që këto shërbime me qenë sa ma cilësore. Ne për herë të parë, do ju falendëruj një bashkëpunimi që një pas me udën e mjekve të Kosovës, se lëmë për falendëroj, ne kemi bërë trajnimin e 12 mjekve familjar për me bërë ultrazërën, i kemi certifiku. Dhe për herë të parë, në nivel kujdesit parësor, mjeku familjar ka fillu me bërë ultrazërën, dhe dikun për 5 mujë ditë, kemi 1.000 ultrazëra që ka bërë mjeku familjar, e cile ka nuk jep mendim radiologjik mjeku familjar, po ka atët vizitës tina si pjesë përbërë se mund tjetë edhe egzaminimi ultrasonografik në qëse ka me pas nevoj pacienti. Pse për asysin përmes saj ne e zvogrojmë mundësin apo nevojnë që këta pacient me shku me një në emergjensë, me ngarku emergjensën. Prandaj, mendoj që do të fillojmë trajnimet edhe për qështet interpretimit e EKG-së, se kemi shumë tashtë persona që kanë sëmundje me kardiovaskulare, pastaj për diabet, me qëllim që do me fillu sa ma shumë me pas shërbime në qytetarëve dhe njëkohësisht me forcu sa ma shumë edhe shërbimet parandaluese, për shkak se njëra prej prioritetit kryesore të mjekësisë primare është parandalimi i smundjeve. Zadiku, dhe një mesazh për fund për gjithë qytetarët që ta evitojnë pjesën më të nxehtë të ditës, mesin e ditës, që mos të dalin jashtë në temperaturat kur janë vetë të larta. Po, sigurisht do man ka dhënë instituti, po përsëritim disa prej aty në rregullat që duhet mi respektu qytetarët me qëllim që me kalu ma mirë këtë periudhë, që me dalë, mundësisht me së me dalë pikën e nëzeti, kur është si domas periudhës 10 dhe në ora 17, pas taj në qëse kanë shqëtime shëndetësore me kërku të mjeku, më lajmëru të mjeku, si domas ata që kanë smundi kronike, pas taj sa ma shumë e piju ujë dhe pëse s'ka nevoj
nuk ndin etje, por duhet me pi ujë sa më shumë, me përdor leca të lakta, me përdor gjëra mbrojtëse, sidomos syze, me përdor kapela kur dalin, kur kanë obligim me dal, që sa më shumë me kriju mundësi edhe mbrojtjes, domthonë edhe të lkurës, domthonë nga smundje për arsye edhe rrezatimi, domthonë edhe lkura mund të jetë rrezikuar për paraqitjen e kancerit të lkurës, kështu që ndërsa ne si institucione do të punojmë domthonë që edhe këtë periudhë me kalu bashkarisht dhe mendoj që institucionet shëndetësore në Kosovë e edhe në Prishtinë veçanërisht për cilat po flasune, domthonë kanë treguar që në situata të ndjeshme, sigurisht që është ashtë temperaturat e larta, domthonë shëpëtorë shëndetësor i arrin me te kalu, që është ka qenë COVID-19, që kur ne kemi arrit me balafaqu me atë smundje, dhe më që ka qenë problem për këtë botën, kemi arrit dhe kemi qenë kogja të lavdruar si edhe si qytet, po dhe si qytet me qasin që kemi pas dhe këti dhe për balin që kemi arrit me ba me këtë smundje. Ju falenderoj shumë që planuat që të bisedojmë bashkë për disa çështje me rëndësi për qytetarët e Prishtinës. Shikues dhe lexues të nderuar, ishte kjo intervista me drejtorin e shëndetësisë Izet Sadiku, një herësh dhe infektolog me profesion. Ne do të takohemi sërish bashkë. Mirëmbrëmje.